Okay, gati për trafikun tani ora 7:15, nëse dje ishim qet. Sot ka rinisur rrjedha, mund të themi normalisht në Tiranë sepse dje ishte një ditë pushimi për pjesën më të madhe, kështu që rrjedhimisht pasqyrohet edhe në hartën e kryeqytetit, e cila ka nisur tani të ngjyrose dal nga dal. Me ngjyrën e kuqe, që do të thotë ka nisur edhe lëvizjet e para, ora 7:15 minuta dhe mund të shohim pa këto rrugët klasike të cilat kanë trafik mëngjeseve. Si për shembull rruga e Dibrës, e cila duket që nga larg, e cila është me trafik të shtuar tani, gjithë ata qytetarë që janë duke ardhur nga zona periferike të kryeqytetit dhe duke aksesuar sheshin Skënderbej qendrën e kryeqytetit, për shembull rruga e Dibrës, për gjithë ata që po vinë nga sipër në drejtim të sheshit Skënderbej, do të gjejnë vonesa këtu dhe pak pritje të gjata sepse ka trafik që nga sheshi Selvia deri tek fundi i rrugës së Dibrës aty ku kryqëzohet me rrugën e barikadave, e cila ka gjithashtu edhe ajo pak trafik në fund. Trafik shfaqet edhe përpara shkollës gjimnazit Sami Frashëri dhe në fundin e rrugës së barikadave, ndërkohë që për sa i përket unazës së vogël, ana veriore, shohim që ka disa lëvizje të vogla këtu tek Ferit Xhaiko, kur zbret nga kryqëzimi nga farmacia 10 tek Spitali Universitar. Do gjejmë pak trafik në zbritje me segmentet e ndryshme te Ferit Xhaiko për shembull, apo këtu tek dispanseria Poliklinika numër 4, e duke ardhur poshtë tek ish stacioni i trenit me segmente të shkëputura e theksoj, që do të thotë nuk do të jetë edhe shumë e vështirë për të lëvizur në këto drejtime sepse janë makinat në qarkullim e sipër gjatë gjithë kohës. Kthej nga zona e rrethrotullimit Zogut Zi, do të mund të lëvizni pa probleme tani, edhe Don Bosco është krejtësisht e lirë. Ka vetëm pak lëvizje në ardhje nga Dritan Hoxha, rruga Dritan Hoxha në drejtim të rrethrotullimit Zogut Zi, ndërsa vajtja pastaj drejtimi për në autostradën në Tiranë-Durrës duket e lirë për momentin. Edhe zona e Astirit, shohim këtu Muhamet Gjollesha, e duke ardhur për të kryqëzimin 21 dhjetorit, ka pak qarkullim në rrugën e Kavajës, ndërsa te Muhamet Gjollesha, nëse shoqërojmë deri në fund rrugën deri tek bloku Vasil Shanto, nuk do të gjeni as pak vështirësi. Gjithashtu edhe bulevardi Bajram Curi edhe Zhandark është i lirë tani, përgjithsisht edhe kur raportojmë gati një orë apo dy orë më vonë, bulevardi mbetet gjithmonë alternativa më e mirë për të qarkulluar kur ngarkohen këto rrugët e tjera. Shohim pak rrugën Elbasanit, jemi tek në fundi i saj, tek dalja në bulevardin Zhandark, apo siç e themi gjithmonë tek ish parku i 7 xhuxheve, ndoshta kështu referohen njerëzit më mirë, kanë ngelur thellë në memorinë e tyre edhe parku, kështu që vetëm atje ka një grumbullim të vogël përpara semaforit kryesor, ndërsa pjesa tjetër e rrugës Elbasanit është me ngjyrën jeshile, kështu që do të thotë nuk ka asnjë trafik. Ka pak lëvizje, okay, tek rruga Konferenca e Pezës, jo fakt, në fakt, kur e zmadhojmë akoma dhe më shumë hartën, do të shohim që gjithë qytetarët që vinë tani nga zona e kombinatit bëhen bashkë këtu në fund rrugës, në pritje për të zbritur tek rrethrotullimi i madh tek pallati me shigjeta, ose duke marrë drejtimin e rrugës Kavajës, ose duke u futur tek autostrada Tiranë-Elbasan. Pak trafik tek Teodor Keko, shumë pak, minimal në krahasim me çdo të mund të gjeni pak më vonë, dhe mbi Zotron, le të themi, pa diskutim, kthesa e Kamzës si gjithmonë kampione e trafikut mëngjeseve tona. Shohim që tek Universiteti Bujqësor i Tiranës, duke ardhur tek ura e institutit, deri tek kthesa këtu ku bashkohet me terminalin e autobusave, pra që vjen tek autostrada kilometri 0 i Tiranë-Durrësit, këtu ka trafik dhe sigurisht që do të sugjeroj ta shmangnit këtë mëngjes. Nuk e di mirë këtë zonën Avlona se ku mund të ishin disa rrugica, po jam i bindur që ka, do të studiojmë edhe pak më mirë, por që ata që jetojnë aty, ata duhet i kenë mësuar përmendësh, është e sigurt, por që bëhet mirë të shmanget, ëh. Gjithmonë edhe pse është herët, 7:15 kur ne nisim të raportojmë, kthesa e Kamzës është gjithmonë e ngarkuar me trafik. Dhe kryesisht ata që po vinë nga Kamza në drejtim të kryeqytetit. Ky është pak a shumë trafiku i sotëm, situata në rrugët e Tiranës. Super. Mirë, po tani